të bashkuar për një qëllim të vetëm, për t'ju ardhur në ndihmë sa më shumë fëmijëve në nevojë. Është ky qëllimi i ekspozitës së çelur nga 9 piktorë të njohur të qyteteve të ndryshme në Galerinë e Arteve Pamore Nikolet Vasia në qytetin bregdetar të Durrësit. Janë plot 55 tablo, të cilat do të qëndrojnë të varura për disa ditë në këto ambiente për t'u vizituar nga artëdashësit. Punimet e realizuara me mjaft mjeshtëri nga piktorët Asel Kryemadhi, Dorel Leshaj, Saimir Malke, Zigrida Berhami, David Kryemadhi, Kreshnik Leshaj, Erisa Bekteshi, Esmeralda Vladi dhe Mario Quni janë të gjinive të ndryshme. Një gamë shumë e gjërë punësh, ku spikat metoda e punimeve me kafe, sprite dhe pjekje, punime këto mjaft të veçanta. Ajo çfarë shëndroi në të veçantë këtë ekspozitë ishin edhe punimet artizanale të shumta në numër. Kuratorja e kësaj ekspozite, Zigrida Berhami, jep më shumë detaje në lidhje me realizimin e saj. Sot jemi me 9 pjesëmarrës. Objektivi ka qenë i përbashkët dhe shumë humanitar. Pikturat që shiteshin në ekspozitën tonë do të shkonin parat për fëmijët e nevojë. Në çdo qytet që neve do të bëjmë maratonën tonë. Kështu që numri në rritje e artistëve ishte një gjë shumë pozitive për ne. Objektivi dhe gjëja më e bukur e kësaj ekspozite ishte të bëheshim më shumë se sa 2 apo 3 autor, piktor, artist për të motivuar dhe për të dhënë një zë më shumë dhe për të falur një buzëqeshje më shumë për këta fëmijë. Kjo ekspozit do të qëndrojë e hapur për 5 ditë, ku publiku do të ketë mundësinë të shohë punimet e arrira të 9 artistëve të ndryshëm. Ata dëshirojnë të përmbushin misionin e tyre për të bërë të lumtur sa më shumë fëmijë në nevojë nëpërmjet të ardhurave që do të mblidhen nga kjo ekspozit, e cila do të udhëtojë edhe në disa qytete të tjera të vendit.